Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Kolegët janë gazetarë nëpërmjet të faqeve të para të gazeteve, na kanë sjellë mjaft të tema të rëndësishme për të cilat diskutojnë qytetarët të janë pjesë të realitetit tonë. Unë ju ftoj tani me zërin e qytetarëve të vim këtu dhe të sjellim gjithçka që gjykojmë të rëndësishme këtë mëngjes duke plotësuar edhe faqet e para të gazetave me realitetet tona. Është larguar qytetari që qëndronte në linjë. Telefonin 045-620-601 ofron mundësinë që të sjellim këtu realitetet tona të përditshme, por dhe të gjykojmë gjërat e rëndësishme të shoqërisë. Presim telefonatën që... Përsëri nuk dikush vjen telefonit edhe me sa duket largohet. A ketë një problem me telefonin që bie linja, i lutem regjistë të verifikoj çfarë ndodh me telefonin. Urdroni. Urdroni, ju lutem flisni. Alo. Flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdroni. Mirëmëngjes. Po, urdroni, flisni. Flisni, janë minuta të cilat i bashkim të dobishme me zërin e qytetarëve. Urdroni. Enver Hoxha 1, Saliu 2 dhe ti 3 në Agirit. Me sa duket dikush që ka këdir keq këtë mëngjes, i lutem atyre që s'kanë gjë të rëndësishme për të thënë, i lutem të mos na han kotë këto minuta të cilat ne përpiqemi të bëjmë të dobishme duke sjell problematikat e jetës qytetare. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pa bashkim. Pa u flisni, ju lutem. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ju lutem, flisni. Pare, këtë një problem. Pare, këtë një reklam gjithë të qytetëve. Një minutë, së s'po marrë vesh asgjë. Çfarë problemi keni? Të bëjmë reklam gjithë këtyre qyteteve. Ti bëjmë reklam gjithë qyteteve? Po, sigurisht, me kamerat tona të gjitha qytetet po ekspozohen. Pse, cili qytet? Po, dhe kjo, gazeta Mira Baze. Një minutë, s'po marrë vesh asgjë, po flisni shumë ngatruar. Çfarë ju shqetson? Palakastrën në Balkin. S'mora vesh as i gjithë. Malakastra, Balqi, Balqi. Balqi, po, edhe qëfar duhet të... Balqi nuk jipet. Pra të... Qëfar të ndodhë me Balqi? Balqi nuk jipet. Nuk pak me i qartë mund të ishit në atë që doni të thoshit. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Ju lutem flisni. Mirë mëgjes, që bashkim. Mirë mëgjes, urdroni. Janë tuke... Aliasi, po? Që rrugë Alias kështë nga bashkume. Po? Edhe këtu një plerat e shkoa Ramazanera dhe një kopësht. Në mytën plerat bashkim. Nuk i gjithë në shqo lutimi shumë të një televizor dhe të shofi. Në mytën plerat po në vinë në shpi fare. Në kam shpi në një një që në kam apost, në mytën, në mytën plenat. Një minut që të asëqerojmë. Që të asëqerojmë, të asëqerojmë situatën. Nuk i ki ide, në mytën e e kënë që e në shqipë, të në vini të në tërë. O zonjë, zonjë, unë e kuptojnë një njëtën tuaj, po të asëqerojmë situatën. Nuk të hiqem plerat nga nërmarja e pastrimit, apo qëfar? Po, nuk hiqem, nuk hiqem, zotri, nuk hiqem. Apo hidhni ju vënd e pa vënd? Njëve plot kazanët janë, janë 20 palatë bashkim, janë 4 kazanë e gjithet të zeza, edhe plot kazanët edhe poshtë, a më kupton? Qartë, qartë, pra nuk vjenë nërmarja pastrimi? Jo, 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 vjenë një e 2-3 ditë, hajë bëdoni i stishivni, kimë bëllutje. Shumë mirë që ne sjellim indignatën, por në njërë ato nuk në sjarën një situatën, pra të një njërë. Faleminderit që sensibilizoni për këtë problem, sigurisht është një problem ku Bashkia e Tiranës duhet të ndërhyjë, si qytetarët janë të shqetësuar për ambientin e tyre, nuk tërhiqen plerat, është gjë më elementare. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Keni diçka për të thënë apo jo?
presim dikë tjetër atëre dhe i lutem atyre që nuk kanë gjë për të thënë, mos t'i bjen kod telefonit, sepse i zënë hapësirat e të tjerëve. Urdroni, mirë mëngjes. Ma bashkime e zëve e mbyllat, kisha dhe një tjetër, të lutë. Po, flisni pra. Ashtë dhe, në ujë e su, në dhe ke i den, që a kishe fishën zjarët, bitu fishën zjarët. Në orën dëmdje, dëmet e gjysë, fishën zjarët. Organizohen festa dhe të shënë fishën zjarët, po. E qartë dhe kështë qëtësimi juaj, vazhdojmë me telefonatat e tjera, nga 2 minuta kemi për se cilin, prandaj mund t'i përmledhim mendimet brenda 2 minutave për të qenë efikas dhe për t'i lënë hapësirë dhe të tjerëve. Është një problem shumë i madh ky i hapësirës që duhet t'i japim dhe të tjerëve në këtë emision. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem flisni. Përsëri dikush i bie telefonin dhe nuk flet. Ky është telefoni për të folur, zotëri, nuk është telefoni për të heshtur. Prandaj largohuni nga ky numër telefoni dhe lërini hapësirë të tjerëve që kanë diçka për të thënë dhe për ta ndarë me publikun. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zëvëshim. Urdroni. Urime për emisionin dhe emision shumë i dashur për vitet e tëra. Unë jam i mëshëtar në juve, afërsisht. Dhe mbim përshirë të agjera që nuk shkojnë mirë në vendin tonë. Cilat do të nërvizonit nga realitetet tonë? Për shumë, ajo që është bërë të sheshës në rëdhej, është bërë diçka shumë e bukur, është bërë për të parë këto ndeshje futbollit. Po më përshirë që këta që i kanë marë pjesë në këtë organizim, janë shumë të pa ngopur mu. Janë shumë të pa të etur për ofitim të masë. Edhe kanë vënë qime të vesh të shkosh në ndeshjen e futbollit atje, në të ekranin shumë bukur që kam bërë, dhe paguash 50-60 mil lek. Të vjetra, e kam lasin. Nuk e kuptoj, sheshi shqiptarët, sheshi jonë, që duhet të zënë në mërë kaq makabre, edhe shumini ja kam bërë. Parëmbrëm isha unë, shqat e tjera pash për parë dhe Francën me Austrinë. Bosh komplet, sepse nuk ka atë nivel për të parë. Se janë kaq pango për mua, zoti bashkim, se një moshë kemi, ti vjetë shkurë dhe vjenari. Se janë kaq pango për, se? Qartë, pra është... Jo me që të mirat. Êshtë një problemi që s'ilë qytetari, problemi ditës, për abuzimet që bëhen në raste të ngjarjeve të rëndësishme. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë, zoti bashkim. Urdroni, lutem flisni. Dhe që atë një qështën të shta nuk është në kompetentën tuaj për të zgjidhur, dhe flasë për televizionin, për fibra optike në... Problemi për të zgjidhur në mediat, një minut, pra mediat nuk zgjidhin probleme, sensibilizojnë. Problemet të zgjidhin organet përkatëse. Unë jam të gjithë regullit të emisionit ten një nuk diskutohet. Dhe kam shumë respekt. Cili është problemi? Më vjen keq për të uanin që unë jam e digital, din që ku që Alt Telekomi, dhe që kur atëre më pyetën këtë do t'i këtë digital bin apo tringun, dhe unë mora digital bin me denjë që ishte klani. Tani, e mori uani në ajo që në tërë kabla se pasi u prejnë që u bënë palatet me perizor në avun fibra optike, gjë që nuk kam bërë asë kondrat, si unë e shumë familje të tira që në lanë një muaj, tani, fejlë bjerë si që fota që korstacionit, një po, tre jo, dy po, të shio, një dhe stacione, a janë, as janë. Ka një që gjiro kastrën, gjë që unë e pavova dhe shtova dhe 600 lek për rëtëshenë, gjë që nuk shetë dhe rëtëshenë ashtë shtetërore. Pavova dhe 600 leka që mora vita 15 stacione të janë. E ka një që, jo po me atë po meremi, ka një që stacionet e Kosovës, një të dyja stacionet e 21-shit, nuk i mbajt ashtë një. Pra nuk është një shërbimi premtuar. Me atë po meremi dhe asë gjatë. Në vjen shumë kejtë, se unë duat të ejtë dhe nuk të lejojnë të ejtë. Në mënyrën se si është firmosë kontrata. Po e digjove dhe si problemë... Dhe si problemi shumë familjeve. Po, e qartë. Një dhe stacione a janë asë janë. Qartë, unë të ju falenderoj që si në këtu shqetsimin tuaj, që duhet të shqetsimi disi mjaftë të tjerve,
shërbimin jo sipas kontratës që bën kompania përkatëse. Urdhroni. Alo. Urdhroni, mirëmëngjes. Kishte një problem, zotëri, ta marrim çik me bashkimin. Bashk po flasim, urdhroni, zotëri. Zotëri bashkim. Po, urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zënjër. Lagja të rëmojë të ndurës, jam bërë kanalet e ujra o të zezë dhe në fjalli dhe akomo, se si ka mosi të shlive. Si, janë bërë dhe nuk funksionojnë? Nuk funksionojnë, në më i ka fut tubët e shtrit gjithë ato gjerat atje dhe nuk i ka dhe në pasë me kolektorin kërësor. Ka mbaruar investimi? Ka mbaruar investimi, i ka dhe në setat, i ka dhe në gjitha ato, dhe si lidhin dhe shi, nuk e di pëse kush e shërësyja, pëse në krizë, në gjitha investimu ka e gjitha jo problem, gjitha jo të shqipë. Qartë, sigurisht, ne duham që ato investime që bëhen të jenë funksionale. Unë ju falenderoj që si në këtë shqetsim, sigurisht për problemet që kanë bërë me Durrësin e kemi më kollaj për të lidhur me zyrën e shtypit të bashkisë për të përcjellë shqetsimet qytetare. Urdhroni. Mirëmëngjes bashkim. Mirëmëngjes. Po kur do shpëtoj kjo Shqipëria në traktat të kombit, ka 34 vjetë e shqyën Shqipërinë. E ma na masakruan, se një njërë dhe plekë dhe Shqipëri, se na i përshum këta kriminellat e komunizmit, Sali Ram Berisha, armiku i demokracisë dhe Viki Sajkrama, me i atit i kriminell, vrau a zemnele, këta janë tratar dhe kombit. Këta nuk i voton popli, nuk i voton ka 34 vjeta i buqi vetë këtit. Ka janë 300.000 vjeta, na 100 kishën e, këta janë 300.000 si una. Dhe mbajnë pengë demokracisë dhe e kemi pështirë shumë. I lutëm Amerikës të kryoj një partit të rejë në Europë në Shqiptarë të mirë, të mirë t'i edhi me desë të afëllishira aletë e Shqipërinë. Një minë në të minë. Se në marim të e nuk apim të televizori, nuk vemi të shqiptarë, nuk vemi të shqiptarë. Qartë, indinjata dhe qëndrimi juaj, dhe unë ju falenderoj që e sildi në mënyrë të sinqertë këtu në emisionin tonë. Si pjesë të realiteteve qytetare, të mentalitetit qytetar, vazhdojmë dhe të presim telefonatat e tjera. Urdhroni. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Mirëmëngjes. Po miro, ky popull shqiptar dhe emigrantu bëjtire, këtë do votojnë? Do votojnë bandat që ka larguar 4 milion shqiptar? Këtë do votojnë ne? Dite komunizme, dite krive gjelave, dite izlerit, këtë do votojnë ne? I bëjtire dumanit, i bëjtire dumanit. Qëmë se do të mbetës një histori, arestojnë që plera, i lirë metës, a liberishën. I bëjtire shtatë ruajnë tope, duke të bëjnë gjë. Qartë, pra juve e shihni si situatë absurde që ata të votojnë njerëzit për cilve u lërguan. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni. Urdhroni, mirë mjes. Urdhroni, lutem. Po, mirë mjes. Po, mirë mjes. Urdhroni, lutem, flisni. Të tërgoj një gazetar të adob. Ku? Po, mirë mjes. Jo të gjojmë pra flisni, mos të gjojmë i vetën televizor se nga të rojnë. Po, e që të ta nga Vlora dhe do të ndërgoj një gazetar të ato budu të Vlora. Se që fa ndodhë aty? Se atje po bët një abuzime që me qmime. Si me qmime? Dhe ndërgjojnë që të duar. Pa e këni fjarën për autobuzat urban apo interurban? Interurban. Dhe po pse me qmimet janë rritur qmimet o për qfarë? Po janë rritur qmimet. Mhm. Dhe këtë janë rritur në mënyrë të... Në mështëm kemi halën të iranë dhe... Këtë janë rritur në mënyrë të pa kontroluar, në mënyrë të jashtë mëndjes e atyri që ka në licenës të tonë jo? Po, po. Po, një falenderoj që sini dhe ju shqetsimin tua, jeni vetë ju që përzidhni se shfardoni të ndani me publikun e madhë të këti me njëzi. Urdhroni. Urdhroni, mirë njëzë. Njëzë bashkip. Urdhroni, lutem, flisni. Urdhroni, për emisioni. Falimderi, qëfar do të themi? I themi një lafë në shqiptarë, prit gëmarë, të bivarë. Pse e keni, pse e kujtoni këtë fjallë, prit gëmarë? Po ka një 2-3 muaja, pesa, do ngrien pensionet, sotë do ngrien e skurdër, dhe e si pensionista, për e do ngrien atë e marvesh këtë punë. Pra e keni fjallë në pritjen e pensionisme për rritjen e pensionet? A ka të talën me me asë e marvesh. Deri tani lajmet janë do këtë indeksim në të torë, do këtë një bonus. Lajmet kanë qenë nga erë, në zdoj që dhe rritë do ngrije në do dhejmë, bë he, s'ka shenja. Dhe bari s'po mbinë. Si shduken bahtë, janë larkë pashkë. Unë ju falenderoj që silni këtu në mënyrën tuaj shqetsimin e përhershën të pensionizmet, të qytetarve të cilët presin rritjen e pensioneve,
por që kjo nuk ndodh. Presin e presin dhe asgjë nuk ndodh. Urdhroni. Uri që të në. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni. Urdhroni, lutem flisni. Alo, mirë mëngjes, bashkim. Mirë mëngjes dhe njerë. Kemi një shqetësim, dhe kemi televizor me antenë dhe nuk na ka pas i gjë. Ka mungesë sinjali. Po për këtë duhet të thrisni një teknik të televizorit që duhet të rekoj se kësit duhet të drejtuar antena. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po në që bëhë dhe në pensionistë dhe bërë. Një që dhe pensionat s'përna gëmë pensionat të në rejtë. Jo që shërë, jo shëtore, edhe dhe indeksiv. Indeksivi, asë s'ka si dhe përre, ti e kuto së është indeksivi, 3-4% asë i gjërë përre, pensionizë që i mojë më qire përre vile. Po mirë për anë është një cojë një pensionizë. Dodim pension, moshë shërë abjes, nuk e dojtë bësh për që kapi. Nuk bëhë që kapi falës, po. Për si ka mund të ikshë me anë. Për padën anë është një cojë, një ditë a një dore pension, një dhe në një dhe qartë. Po pasë në pensionirin, në anë shqetësorë, dhe ma në gjallë në këtë dume në vdekë. Këtë dhe më në shqetësorë, jesë në bërë që kapit. Dhe dhe në qërën të i 20 jesë shko për që kapit. Shko në qërën të i 20 jesë për që kapit, nuk shko asë një. Në që e dhe në bëshin pensionin që e në afër vdekës, të në zonë që kapit. Në bëshima, është kriminale kjo? Unë për vëllën teme që kriminale për ne pensionisë, ne dume në vdekë, këto, për mu, ne nuk kemi dhejtë që në komandojnë shtetin. Ne kemi një bandë kriminerës. Në gjëjtë të kënë hëndurë të thonë komunisa, në të fatë për shpenë, komunisët i hajnë dhe gjithësluat. Të janë kriminerë me kënë hëndurë të më bërë. Të në përna në të në shvabën, të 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 këta ne e kemi votuar, a? O, që të votuar në bëshima? Këta këmë bërë atë kodit qërën ajo për zgjedhjet, këta nuk lenë këta, nuk lenë këta partitë e vogda. Po kam bëkur atë zgjedhor se partitë e vogla një minutë se një minutë se jemi vetëm këto. Jemi edhe në vit. Ti nuk kemi ç't bën. Votat vetëm. Prit para prit, më dëgjojnë se kemi edhe në vit zgjedhor. Nuk është justifikim ky që nuk lejm partitë e vogla. Partitë e vogla nuk i lejm ne, që se nuk i japim votën. Po kam bën, këto kanë bën 25%, 7%. Sido që të jetë, po i dham ne votat me shumicë si partitë e vogla, po s'është më e vogla. Partitë e bë 5% në votë. Atëre, nga e gjitha kjo ndoshta nxjerrim konkluzionin që duhet mendojmë një çik para se të hedhim votën. Se nuk qëndron arsyetimi, partitë e vogla nuk i lënë ata. Më fal, partitë të vogla apo të mëdha i bën vota jon. Dakor me ti, më që vota jon i bën. Po këto dhe që i pensionistët, është tjetër gjë problemi i pensionistëve, po tani u ndalëm te ky problem. Duhet të kuptojmë që vota joni bën partitë vogla apo të mëdha. Me ty jam vota e bën. Pa më pensionistët është një forcë më e 70.000 pensionistë votojnë. Po pra, dhe ata 70.000 pensionistë, një minutë. Ata 70.000 pensionistë ndikojnë se cila është partia e madhe apo e vogël ama. Po pra, dakor. Vazhdojmë të presim, me gjithë se erdhi ora që të përfundojmë bisedat e këti mëngjesi dhe të rikthehemi sërish në faqen e parë të gazetave me një vështrim të shpejt në titujt e tyre kryesor. Gazeta Panorama sjell titujt të përndjekurit, dëm shpërblimi, udhëzim i ri për shpërndarjen e pagesave, për llogaritja. Do të shkurtoj distancën drejt jugut, Rama, tuneli Llogaraz hapet më 5 korrik, investimi 142 milion euro. Tuneli lidhet me rrugën e re Orikum Dukat, mundëson përmirësimin e infrastrukturës drejt jugut në pritje të shifrave rekord për turizmin. Taksimi për profesionet e lira, gjykata kushtetuese mbi 5 orë seancë, opozita kërkon shfuqizimin e ligjit, debatet në gjykat. Autoriteti rrugor shqiptar udha 13 tendera klientëve të qeverisë. Partia Demokratike, denoncimi në SPAK. Kreu i kuvendit mori djalin në avionin qeveritar për ndeshjen kundër Spanjës, hetimi fillon në Kroaci. Një opinion nga Çepaj Gjokutaj titullohet Libra që mund të shndrojë në ark mort vlerash. Nga Jorgji Kote, paqja në Ukrainë, vetëm me diplomaci lufte. Nga Ovil Zajmi, drama e Fuat Bozgos, një nga gazetar në radio televizionin shqiptar, punëtor në metalurgjik, ndëshkimi diktaturës pas martesës me Rusën.
memorandumi të respektojnë të drejtët e shqiptarve. Kërkesa e Sami Frashërit për Bismarkun janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf ngreu Skënderbej nga vari të shohur si shitet dhalli, speciale nga Ilmi Qazimi. Si qytetar i këtij vendi, ku heroi kombëtar Skënderbeu po përdoret për reklamim dhalli, ku babai që shpalli pavarësinë e Shqipërisë në historinë e tërë shekujve përdoren për të reklamuar shitjen e Kosit, apo mbretëreshat e Ut për qumshtin pyes, a ka shteti institucione këtu apo jo? A ka organe të caktuara për të ruajtur nderin kombëtar, figurat dhe emblemat e kombit? Është një turp i madh për ata që e kanë miratuar këtë lloj reklame. Gjaku i heronjve të kombit dhe dëshmorëve të Adheut nuk bëhet dhall, por dhe në obëft nga pazargjin, harrojeni se mund ta pini në doli. Një opinion nga Engjëll Musaj, drejtori i gazetës Telegraf, titullohet: "Ajo që shkruhet me gjak nuk ndryshohet me boj apo me dhall." Nga Fatmir Minguli, duhet përkraje popullore për ruajtjen e familjes. Investimet qeveritare, kryeministri Rama dhe ministrja Balluku njoftojnë hapjen e tunelit të Llogaras për kalimin e qytetarëve më peskorik. Ish eurodeputetja Doris Pak, konsolidimi opozitës së vërtet, vendimi i drejtë. Qytetarët duhet kanë zgjedhje për të parë se kush punon për to. Manastirliu drejt prangave, Spak nisë hetime dhe abdosjet për vëlluese. Analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit të Amerikës, paralajmërimi i Aldo Gjergjefishtës, kujdes nga rreziku i brendshëm, kur sundimtari i shtetit bëhet armiku i tij, dhe aktualiteti fjalëve të Andon Zako Çajupit, s'ka pra mi letë zanat se politika, o vëllezër shqiptar, zanati mi i letë është të bësh ministër. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala në faqen e parë sill titujt: Qershori i gri i Berishës mori vulën e Partisë Demokratike, vulosje non grata dhe rrezikon mandatin. Vendimi: taksimi për profesionet e lira, kushtetuesja kërkon argumenta shtesë. Gjykata kushtetuese vendosi dje që të lërë një afat deri 21 qershor ankimuesve që kërkojnë pezullimin e ligjit për tatimin e profesioneve të lirë. Një koment nga Frokçupi titullohet: Ariu ti ka hyrë shtëpisë, por vigjelon komshiu, jo ti. Nga Visazhiti, ardhë shëtitës në rrugët e Chicagos. Marveshje gjerë për von der Leyen, çfarë u dakordsua në darkën e Bruxellit, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, të qajmë a të qeshim. Nga Bedri Islami dhe Skënder Minxhosi vinë shkrimet ku nënvizohet: populli pakët i Rrugicës mund të rimarë frymi qetë. Udhëheqësi na tha që gjykata britanike e ka dënuar pa prova, ja kanë me inat, shtrëngoni radhët. Servilët as shojnë, as dëgjojnë, as mendojnë. I kanë sytë të copa e letrës që kryetarët do të mbushin me emra në prag të fushatës, aty ku mandatet e reja të parlamentit prodhohen si me magji nga dora e shefit. Investigim, lufta e heshtur dhe e vetmuar e familjeve të prekura nga autizmi në Shqipëri. Proces verbali sekret, debati mes Kadrias Biu dhe të infiltruarit në bandën e Xhevdet Mustafës, arkiva. Shenjat që jep mëlçia kur niveli toksinave në trup është shumë i lartë. Nga Jorgji Kote bëtë shkrimi: nëse do paqe, përgatitu për luftë. Nga Kristian Mullalli, për ndryshimet në arsim dhe mësuesit. Sot ndeshja vendimtare për kuqezin në Euro 2024. Duke skanuar barkodi, mund të ndiqni i grisa Komision Ramës, nisi të qante, rëfimi i Zeta Gjis, ja ku shëgoditi me lev, janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot ngrihen 5 klane në Partinë Demokratike për t'i ngrënë kokën Sali Berishës. Ja kush do t'i jap goditjen finale pas 23 qershorit. Zbardhen prapaskenat e fundit nga Shqupi. Vendimi Home Office për të shpallur nën gratë Sali Berishën i bazuar në fakte dhe jo fjalë. U hetua dhe u dokumentua çdo provë kundër kreut të Partisë Demokratike që nga viti 1996. Avokat nga Londra zbulon detaje nga dosja e britanikëve. Ilir Meta po përgatit letrat për të shpëtuar nga SPAK. Ja strategjia që po ndjek për të shmangur arrestin në Burg. Deputeti i Partisë Socialiste Bujar Çela nxjerr detajet e forta. SPAK po i zvarrit qëllimisht hetimet që çojnë në Burg Berishën, Metën dhe Kryemadhin. Bardyl Reso tregon çfarë po ndodh në prapasken. Ja skenari që kanë përgatitur amerikanët për Edi Ramën dhe bomba që do të plasë shumë shpejt në Partinë Demokratike. Një tjetër ministër i Ramës bie në rrjetën e drejtësisë. SPAK nisë hetimet për Ogerta Manastirliun për vjedhjen e fondeve të pandemisë. Ja çfarë përmban dosja.
nuk ka liri për Sali Berishën dhe jam marrë për Maltezin. Apeli gjykatës kundër krimit organizuar lënë në fuqi masat e sigurisë. Një koment nga Fatos Çoçoli titullohet sa miliona euro fitojmë nga pjesëmarrja në Evropian. Nga Gjon Bruçi, intelektualet, fatmirësia e popullit dhe fatkeqësia e tij. Nga Vladimir Dushniku, a është Arlin Qori marksist? Nga Dimitër Shtëmbari, mësuesia nuk është thjesht profesion, por mision. Nga Bardyl Berberi, kemi ngelur vetëm Calla Fazan, Kafenesh, janë titujt në faqen e parë të gazetës sot. Gazeta Shqiptare, Veliaj, goma u dogjen edhe tek Astiri, por Partia Socialiste fitoj me 60%. Kryetari Bashkisë së Tiranës, do mbajnë premtimin për shkollat të reja. Meta, Partia e Lirisë do t'ja përpunojësit e bujqësisë pages 1.000 euro për hektar. Shpopullimi e bëri Viktor Tushën fermer të detyruar. Opozita, Agron Gjekmarkaj, Partia Demokratike me lider Riri, kemi Berishën kryetar, janë diversione. Mirele Karabina, banda e Belinda Balluku dhe 200 milion euro tendera klientve të qeverisë. Nga Andi Bushati, bëtojt opinioni ditës pse Berisha duhet të tërhiqet. Nga Artur Ajazi, hija e Ramës dhe hija e pushtetit janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, ndeshja e jetës, Shqipëria e luan të gjitha me Kroatët. Sot ora 15, takim historik me Ballkanasit, shansi për të mbajtur gjallë ëndrën e kalimit të grupit. Grupi A, Gjermania, dueli me Ungarezët premton 7 gola. Për Europianin, Italia motivohet para Spanjës, 300.000 euro premia. Kupat e Europës, shorti u buzqesh shqiptarve, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu disa prej titujve në faqet e parë të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin tonë për të takuar sërish nesër. Bashkë miropafshim.